shumë, shumë reagime. Si kanë qenë këto reagime? Kam pas shumë urime nga disa politikanë të Kosovës edhe të Qipërisë, që më kanë dhënë kurajë dhe më kanë falenderuar për këtë gest. Mund t'i themi me emra? Jo. Po, ka disa, du më thënë. Edhe miqe dhe dëshamirës. Ka pas mbrëm, madje, kam pasur një kërcenim, një mesaj kërcenus. Nga kush? Nuk e di, jo, ishte një me adres fake. Qëfar ju kishte thënë? Si ju ka kërcenuar? Do të vrasim, do të shumë, mos u merti me këtë gjë, nuk e pun ti, të mersh me ne, po se kush ishin këto ne, asë të vëmërë. Për këtë deklarat, po flasim. Për këtë deklarat, po. Po kritika keni pasur, përveç një kërcenimi dhe përgëzimi me shumë kanë mërë? Kritika, më tha një besimtar ungjillor, më tha që kisha nuk mallkon, pra që kisha nuk duhet mallkoj, por i dhash një kundër përgjigje, thash hapu ngjillin, lexo, thash unë a ka mallkuar Krishti apo jo. Kështu që nëse ju, Krishti thot, nëse ju predikoni një ngjill tjetër përveç se atij që ju ka zbritur, përveç se atij që ju ka zbritur, mallkuar qofshit. Ju trembin kërcënimet? Hiç fare. Asa kam problem fare. Shiko, njeriu kur është me të vërtetën, nuk ka frikë nga askush edhe nga asgjë. Ndërsa kur gënjen, detyrimisht ka frikë se do t'i dalë gënjesht, do t'u përrohet me njerëzit. E keni dhënë këtë reagim sepse prisnit që të kishte një reagim tjetër nga derivati i Kishës Ortodokse Greke, që po flisnit pak më parë? Unë nuk jap asnjë deklarat që të reagojnë ata. Jo, e kuptoj, prisnit flas që të kishte një deklarat të përbashkët? Jo, unë nuk pres asi gjë nga ata, unë pres vetëm sharja, ofendime, kaq. Dhe më thëmë, sepse po të lidzosh deklaratat e tyre, kundrejt meje, janë mashtru, si një randë, sharlatan, vetëm kjo gjë. Dhe më thëmë, vetëm kjo gjë është. Që të shkosh të Perëndia, duhet të shkosh vetëm në përmjet portës Janullatusit, se u përmënd shumë edhe nuk duha që të namërzitat. Në kuptoj. Pra nuk keni patur një komunikim me Janullatusin? As njëherë, kur? As mbas ti vendimi kanunar? Jo, jo.